Debati në emisionin televiziv Opinion mbi përplasjen e Rama Meta lidhur me propozimin e kryeministrit për ministrin e ri të brendshëm solli përplasje për te atyre të opinioneve politike. Debati mes drejtuesit të emisionit Blendi Fevziu dhe demokratit Flamur Noka nisi pasi i pari i fiku mikrofonin të dytit gjatë emisionit. Në një moment që ka një pak pa diskutim tajin presidenti preta o Flamur se po flasun o Flamur çan flet mos u ulja çik mikrofonin Flamur u ulja flas për monolog Flamur nuk dëgjosh se jep pa mikrofon në rast se presidenti ka një Flamur, kur ta bësh emisionin opinion bësh si duash. President kemi në sesion të vazhdimit. Do kthehesh te lavdë. Stop. Ti s'mund të bash fjalim se parlamentu. S'mund të bash fjalim se parlamentu. Hiç, hiç ja fare mikrofonin, vazhdo këtu. Atëra, un po them. Po ndërë mos s'm duhet kjo. O zotri, nuk jam duke bërë këtë gjë më. Do ke, do ke. O Flamur, se ky vend ka shumë budallë, prandaj mbyllë tash atë drejt. Ktheu këtu tani. Lëvizje të cilën deputeti demokratë përmendi në fund të emisionit. Të lutem herë tjetër mos u mbosi mba kaq shumë freskë rilindjes së burrës. Kaq frikë ke kryeministin ti kaq shumë që i mba freskë tyre. S'ke bër kurrë që të fikësh mikrofonin opozitës, e bër edhe këtë. E kuptoj. Kjo mënyrë të shprehuri ktheu debatin në personal. Nuk e kam fik opozitës, kam fik Flamur Nokës. Po Flamur Nokës profesor. Në qoftë se bën dot diferencën në shfaqje ose shfaqje. Tu zotri ty të ka fyer sa Imir Tahiri, të ka poshtruar 10 herë dhe s'ke guxuar t'ia fikësh. T'ia fikësh. Muam ka poshtruar sa Imir Tahiri. Ku? Këtu në sytë opinionit. Ku? Këtu në sytë opinionit. Ndërsa unë nuk fyva, unë thjesht po bëja debat. Ku? Këtu më këtu, këtu ku jam unë. Ku kur jeti? Këtu. Në cilin rast ma thuaj? Këtu, disa raste. Në cilin rast? Disa raste. Në cilin rast ma thuaj? Tu rregullat pusho. Tu rregullat i vë unë. Rregullat i vë unë dhe ti do të përgjigjesh pyetjeve të mia. Sulmit ju përgjigj me sulm. Kam 22 vjet që e bëj dhe di pse bëj. Fjalën fresk qeverisë mund të bëni fresk ju. Edhe rrim mos flas për mesazhet që i çoni qeverisë i shohin lart e poshtë është turp. Ti çoni ju mesazhet qeverisë. Turp që i keni çuar mesazhe Fatmir Xhafës si si toqë e zë bëj. Por ese është turp. Është turp. Dhe ky është turp. Ky është turp. Ky. Të bësh opozitarin kamera dhe mos bësh opozitarin brava. Ti zguxon të më thuash mua fjalën fresk. E morë vesh apo jo? Në fund një shpjegim procedure. Këtu nuk mund të bëni ju çfarë doni. Unë bëj pyetje ju përgjigjeni. Unë çfarë mendoj unë, çfarë do të bëj? Jo, ti do përgjigjesh pyetjes time, jo çfarë mendon ti pa pyetjen time. Për sa kohë ke thirrur në opinion, nuk mund të më fikësh mikrofonin. Or zotri, nuk ke të drejtë të flasësh ti kur them unë e ka radhën tjetri. Harroj këtë gjë. Asnjë njerëz në botë. Fare, as ti, as Perëndia. Morë vesh apo?